Në vitet 80 të shekullit të kaluar, një grup të rinj inovator të asaj periudhe ka realizuar në hyrje të portit ushtarak të Bishtpallës një vepër inxhinierike të marrës gazit direkt nga fundi i detit, ku dilte një fontan për ta përpunuar dhe për ta bërë të efektshme në bazën ushtarakut detare deri në rritjen e gatishmërisë së mjeteve. Dalja e gazit ishte konstatuar rreth 450 metra distancë nga hyrja e portit në një thellësi prej 8 metrash. Për ndërtimin e konstruksionit janë përdorur mjete rrethanore si trampolinat përdorura për hedhjet e notarëve në det e tjerë, me të cilën u modifikua një këmbanë nojore. Për këtë u hartuan skicat e projektit dhe pasi u bë montimi i pajisjeve me të gjitha strukturat metalike të nevojshme, u montua impianti me kapacitet mbledhës 1500 m3 gaz në 24 orë. Montimi, kujtojnë konstruktori Thoma Berberi dhe mekaniku i talentuar Agi Mema, pati vështërsi të mëdha, të cilat fal përvojës së grumulluar u kaluan dhe impianti u arrit të vijë në punë. Të gjitha punimet, kujtojnë, ata u kryen jashtë orarit zyrtar. Disa vite pas vendjes së shfrytëzimit, impianti, i cili ndodhet ende sot në atë vend ku u montua në ato vite, u dëmtua nga punonjës të tjerë jo profesionistë të bazës. Me përpjekjet e realizimit të këtij impianti gazmbledhës në det, Berberi dhe Mema në intervistën ekskluzive për televizionin Adrianet kujtojnë: "Siç ishte koha atëherë, ne menduam që ky gaz të mbante të ngrohur ujin në një kaldaje dhe kur jepesh alarm për repartin ushtarak, ne fakt ishim të grupit shkencor, por kishim lidhje dhe i shikonim ato. I propozum që të bënim të gazmbledhësin me qëllim që ky gaz që do mbledhësim të ngrohtë këtë kaldajen dhe kaldaja natyrisht të rezervuarin. Gimi i dinte mirë ato punë se ka paspunu në repartin e kaldajave dhe do të çliron një ujë me presion dhe me shpejtësi në motorat e anijeve luftarake, sidomos të katrave, që kur i pesh një alarm, ato do të ndiznin motorat, por nuk mund dilshin në det me herë, sepse si zhjet duhet presësh një kohë sa të ngropshin, se ndryshe prishesh. Atëherë, duke pas ujë në ngrofët, që ja futëshim me një presion në motor direkt, ato nga 20 minuta shkonte në 5 minuta nga gatishmëria ushtarake. Dhe me hapjen e valvëve të shfyrjes, konstruksioni ra në vendin e duhur, në bazë të llogaritjeve që kishim bo, edhe kështu ajo në atë moment u stabilizu dhe kërkonte të shilidhet e tjera me tokën, ku ishte kriju ishte njerëzuar për mbledhjen e gjithë gazrave. Siç e tha Thomaj, ai ishte një konstruksion, që do mbledhte gazrat, do shfrytëzohesh, ku ishte bo edhe një impiant filtrimi i gazit, që dite gazi pasër që kur të përdoresh, mos kishte blozra që të nxinte ose të blokonte tubacionet e impianteve ku do përdoresh. Impianti sipas tyre ka ndënjë në shfrytëzim në bazën ushtarakut detare të Bishtpallës rreth 4 vite. Nëse do të kërkohej të bëhej një i ri në periudhën e tanishme në kushtet e ekonomisë së tregut, një impianti i tillë do të kërkonte rreth 500.000 euro investime, saktësojnë ata.